kam dëgjuar disa njerëz të thonë se historia është një rreth i madh që vazhdon të vijë rrotull e rrotull e rrotull. Kjo nuk është e vërtetë. Historia është lineare, po lëviz shpejt përpara drejt një fundi të rëndësishëm, një finale e madhështore. Dhe kjo finale madhështore është fundi, kthimi i Krishtit. Në këtë seri mesazhesh, unë do t'ju flas për këtë nga fjala e Perëndis. Na ndiqni. Thesalonikasve kapitulli 2 vargjet 13 deri në 17. Por ne kemi detyrë ta falenderojmë Perëndin për ju, o vëllezër të dashur nga Zoti, që Perëndia ju zgjodhi që në fillim për shpëtim në shenjtërimin e frymës dhe të besimit në të vërtetën, tek e cile ju thirri me anë të Ungjillit ton, që të arrini të merrni lavdinë e Zotit ton Jezus Krisht. Prandaj, vëllezër dhe motra, qëndroni dhe ruani traditat që keni mësuar qoftë me anë të fjalës, qoftë me anë të letrës sonë. Dhe ai vetë Zoti ynë Jezus Krisht dhe Perëndia Ati ynë, që na deshi dhe na dha ngushëllim të përjetshëm dhe shpresë të mirë me anë të hirit. I ngushëlloft zemrat tuaja dhe ju forcoft në çdo fjalë punë të mirë. Kur shihja kishën madhështore që po ndërtohej, ishte shumë e veçantë. Por gjëja më edukative për mua ka qenë ndërtimi i pjesës së parkimit. E kam parë edhe me raste dilja dhe shihja se si punëtorët bënin gropa për themelin dhe kishin një diametër të njëjtë, por nuk kishin të njëjtën thellësi. Ata bënin një gropë që ishte 2.5 metra dhe më pas ndalonin. Dhe pranë saj hapni një grop që shkonte 4.5, 4.8, 5.4 e madje 6 metra thellësi. Unë shkova dhe e pyeta një herë Zotin Ajvi dhe i thash: "Përse thellësia ndryshon nga njëra grop tek tjetra? Ku do të hidhni çimento? Ku do të hidhni llaç?" Ai më përgjigj me një pyetje: "A dëshiron një ndërtesë të qëndrueshme?" Një ndërtesë që do t'i nxjerrë të gjithë makinat që vijnë edhe njerëzit? Unë u përgjigja, pa tjetër që dua një ndërtesë të qëndrueshme. A i tha: "E po arsyeja pse ndryshon thellësia e këtyre gropave të themelit që ne po gërmojmë, është që nuk ka rëndësi sa thellë shkojmë. Ne thjesht gërmojmë deri sa gjejmë shkëmb. Ndo njëherë gjejmë shkëmbin pas 2.4 metrash. Ndo njëherë nuk gjejmë shkëmb as në 5.4 metra. Ndaj vazhdojmë të gërmojmë deri sa e gjejmë shkëmbin. Shkëmbi na siguron ne për qëndrueshmërinë e vendit të parkimit." Nuk e kam harruar kur atë, dhe fjala qëndrueshmëri ka qenë gjithnjë e rëndësishme për mua. Qëndrueshmëri. Qëndrueshmëria është vërtet një cilësi e dëshirueshme në çdo sferë të jetës. Qeverit flasin për ekonomi të qëndrueshme. Ndërtuesit patjetër ngrenë ndërtesa të qëndrueshme, zdrukthtarët dhe projektuesit e orendive bëjnë orendi të qëndrueshme. Aeroplanet dhe anijet kanë stabilizues për të neutralizuar turbulencat dhe dallgëzimin në oqean. Prindërit e njohin rëndësinë e sigurimit të qëndrueshmërisë për fëmijët e tyre. Qëndrueshmëria, a mund ta thoni këtë fjalë, qëndrueshmëria? Të gjithë ne e admirojmë personalitetin e qëndrueshëm, karakterin e qëndrueshëm dhe njerëzit me bindje. Në Dhjatën e Re vini re së sërish që shkrimi na nxit drejt qëndrueshmërisë. Ai na urdhëron të jemi të qëndrueshëm në ecjen e krishterë. Në fakt e pam këtë disa mesazhe më parë në kapitullin 2 vargu 2. Pali nxiti ata duke thënë: "Të mos lëkundeni shpejt ose mos jini të paqëndrueshëm." Më pas e shohim këtë në vargun 15 të dy Thesalonikasve, ku ai tha: "Prandaj mos jini të paqëndrueshëm." Ai tha: "Prandaj vëllezër, qëndroni." Dhe pyetja që çdo njeri i sinqert do t'i bënte vetes është kjo: si mund të qëndrojmë të patundur
në këto rrethana shtypëse, si mund të jemi të qëndrueshëm, kur bota është duke u lëkundur, si mund të gjejmë qëndrueshmëri në mes të ujrave të dallgëzuar, cila është speranca që na mban për të mos u hedhur tutje nga çdo stuhi në jetë, si mund të jemi të qëndrueshëm, kur jemi në mes të një oqeani të trazuar të jetës, ku mund të gjejmë këtë forcë të qëndrueshme në jetë, cili është guri i themelit që spiranca të gjej atë gur të fort dhe të qëndrojmë të palëkundur. Në fakt, këta Thesalonikas ishin si një anije në mes të ujrave të dallgëzuara. Ju duhet të kuptoni që, kur Pali u shkroi atyre, nuk po shkruan të disa njerëzve të ulur në një dhomë ajër të kondicionuar dhe ku gjithçka shkonte mirë. Jo, ata po përballeshin me ujra të fryrë persekutimi. Ata po përballeshin me era të forta të mësimeve të rreme që vërtet kërcënonin t'i hidhnin tej ata. Ndaj, së pari, Pali u tha atyre që po lutej për ta. Është në vargje 13 dhe 14. Më pas, a i kalon në vargun 15 dhe u thot, të jenë të qëndrueshëm. Nëse do ta kishte filluar me qëndrueshmërinë, do të ishte sikur dikush t'ju rrihte shpatullat dhe t'ju thoshte: "Duro miku im, çdo gjë do të shkojë mirë." Jo, nuk është kjo ajo që ai bëri këtu. Ai tha që po lutej për ta, un po lutem për ju. Ai po lutej për qëndrueshmërinë e tyre. Ai po lutej që ata të qëndronin. Në fakt, lutja e Palit ishte një shembull i mirë për secilin nga ne që lutemi për njëri tjetrin dhe që lutemi për trupin e Krishtit. Është një shembull i mirë lutjeje për të lutur për njerëzit që të jenë të qëndrueshëm dhe të kenë forcën qëndruese në jetën e tyre. Mbi të gjitha, në kontekst, ai po flet për ata që do të përballen me frymën e paullësisë, ata që do të përballen me frymën e Antikrishtit, ata që do të përballen me ferrin mbi tokë. Të gjithë ata që do të përjetojnë anarkin që do të vendoset me Antikrishtin, të gjithë ata që jetojnë përmes erës së fuqishme të paudhësisë, të gjithë ata që përballen me stuhinë e terrorit dhe ligësisë që do të vijë në botë, për këtë është duke folur ai. Por përpara se apostulli Paul të mund të thoshte atyre, qëndroni, mos u lëkundni, ai u tha arsyen pse mund të qëndroni. Ai ju zbuloi atyre fuqinë e shkëmbit mbi të cilin ata qëndronin të patundur. Ai u kujtoi këtë themel të fortë, jashtëzakonisht të fortë që i mbante ata. Ai u kujtoi atyre sigurinë absolute dhe sigurinë e patundur në Jezus Krishtin. Vargu 13. Por ne kemi detyrë ta falenderojmë Perëndin për ju, o vëllezër. Pse? Sepse ai ju zgjodhi ju, sepse ai ju deshi ju, sepse ai ju thirri ju, dhe ai do t'ju mbajë të sigurt deri në fund. Pavarësisht rrethanave të tanishme, pavarësisht të lasheve të tanishme, pavarësisht pa udhësisë në të ardhmen, thirrja e Zotit, zgjedhja sovrane e Zotit, dashuria e paracaktuar e Zotit, të gjitha këto sigurojnë një spirancë të rëndë sa 2 tonë në mes të ujrave dhe dallgëve të fuqishme dhe deteve me stuhi. Nuk më besoni? Nuk më besoni? E po dëgjoni çfarë tha Jezusi, te Gjoni kapitulli 6 duke nisur në vargun 37. Ai po flet për besimtarët. A i tha, gjithë shka që më jep ati, do të vi tek unë, dhe atë që vjen tek unë nuk do të nxjerr kur, a mund të thoni kur? Kur. Nuk do të nxjerr kur jashtë, por jo vetëm kaq. Por ky është vullneti i atit që më ka dërguar, që unë të mos u mbas asgjë prej të gjithave që ai më ka dhënë, por t'i ringjallë në ditën e fundit. Por jo vetëm kaq. Ky pra është vullneti i atij që më ka dërguar, që kushdo që sheh birin dhe beson në të ketë jetë të përjetshme dhe unë do ta ngjall atë në ditën e fundit. Por jo vetëm kaq. Te Gjoni 10:27 Jezusi tha: "Delet e mia e dëgjojnë zërin tim, dhe unë i njoh ato, edhe më ndjekin, dhe unë u jap atyre jetë të përjetshme dhe nuk do të humbasin kurrë." Këtu e kemi sërish këtë fjalë: kurrë, askush nuk do t'i rrëmbejë nga dora ime. Por jo vetëm kaq, ati im që mi ka dhënë është më i madh se të gjithë, dhe askush nuk mund t'i rrëmbej nga dora e atit tim. Nëse kjo nuk ju jep gjithë qëndrueshmërinë që ju duhet në jetë, nuk di çfarë ju a jep.
Në fakt, vetëm këto të vërteta nga shkrimi duhet të na bëjnë të jemi mirë njohës ditë e natë. Por ai po bënte edhe një gjë tjetër në këtë pasazh në kapitullin 2. Ai po krahasonte të shpenguarit me të pashpenguarit. Këtë po bënte këtu. Në mesazhin e fundit për ata që na ndoqën, ne pam për shkrimin e të pashpenguarve. Ata e duan mëkatin, e urrejnë të vërtetën, do të ndjekin Antikrishtin dhe Perëndia do t'u jap një frymë mashtrimi dhe e mbani mend që ju tharë se Zoti ju jep më shumë nga ajo që doni dhe ai i dorëzoi ata. Ata u dënuan për përjetësi. Oh, çfarë kontrasti! Zoti i zgjodhi, Zoti i deshi, Zoti i thiri, Zoti i soli në ekzistencë, Zoti ju dha sigurinë për jetën e tyre. Por pyetja që disa mund të kenë është kjo: kur ishte që Zoti ju deshi, ju thiri dhe ju zgjodhi? Mos ndodhi në çastin kur erdhët te Krishti, u penduat për mëkatet tuaja dhe e vendosët besimin tuaj veç tek ai, mos ishte ky çasti? Jo, ishte shumë më herët se kaq. Mos ishte kur u lindët? Jo, ishte shumë më herët. A ishte përpara se të lindeshit? Jo, shumë më herët. Mos ishte kur u lindën prindrit tua? Jo, ishte shumë më herët. Ai tha se ju deshi, ju thiri dhe ju zgjodhi përpara themelimit të botës. Kam dënjë që dëshmon? Tani, ky nuk është mendimi im. Është fjala e Perëndis. Ai ju njohu, ai ju deshi, ai ju thiri, ju përzgjodhi. Përpara themelimit të botës. Unë dhe ju e dim, si besimtarë të Zotit Jezus Krisht që nuk jemi të përsosur, ne e dim këtë. Njerëzit duan t'u thonë në fytyrë këtë, ti nuk je i përsosur, pa tjetër që jo, ne e dim këtë. E dim që me raste mëkatojmë, ne e dim këtë. Por më dëgjoni, unë mund t'ju dëshmoj edhe një qindra prej jush që do të dëshmonin po këtë, që prej kësaj dashurie të përjetshme, prej kësaj zgjedhjeje të përjetshme, sa herë që një besimtar mëkaton, ai ose ajo ndihet i ndotur. E dini pse, e dini pse. Kush dëshiron të fyej dhe të mos i bindet një dashurie hyjnore dhe të përjetshme? Vetëm një person që nuk e njeh Zotin mund të mëkatojë pa ndjerë nevoj për pendim dhe t'i kthej shpinën Zotit. Por ju duhet të kuptoni që kjo nuk ka asnjë lidhje me ne, nuk ka të bëj as pak me mua, nuk ka të bëj as pak me ju, nuk ka të bëj as pak me Palin, nuk ka të bëj as pak me njerëzit në Bibël, ka të bëj me atë që Zoti është. Kjo është natyra e Zotit nga zana fjella të zbulesa, si që na është palosur në Bibël. Ky është ai. Nuk ka të bëj as pak me ne. Por a e dini pse ka njerëz që me të vërtet e kanë zët dhe refuzojnë sovranitetin e Zotit? Ja, ju a them unë, duat ju them një sekret. Arsyeja pse shumë njerëz e refuzojnë sovranitetin e Zotit është sepse ajo e thyen krenarin njerëzore. Dhe ata nuk e duan këtë. Unë? Dëgjoni, kur Zoti merr gjithë meritën për shpëtimin tonë, ai lartësohet dhe merr gjithë lavdin. Dhe kur ai merr gjithë lavdin dhe adhurimin për dashurinë e tij sovrane, kjo sjell gëzim në ne. Dhe ai gëzim mbush zemrat tona dhe kur mbush zemrat tona, ne ndihemi të privilegjuar. Dhe kur ndihemi të privilegjuar, kjo sjell shenjtëri në jetë dhe shenjtëria na jep qëndrueshmëri dhe siguri. Kjo është dashuria, thirrja dhe zgjedhja e Zotit. Dhe kjo nuk e dobëson zelin ton për t'i dëshmuar të pashpëtuarve dhe jo besimtarve. Nuk bën këtë gjë, bën të kundërtën, bën të kundërtën. Ne ndihemi të nderuar, ndihemi të privilegjuar, ndihemi të dashur dhe ndihemi të sigurt dhe duam që të gjithë në botë ta zbulojnë këtë thesar të madh. Në fakt, ideja e Palit këtu është kjo. Ai tha se kjo zgjedhje sovrane dhe me dashuri duhet të largoj frikën nga jeta jonë. Në realitet, nëse besoni në atë zgjedhje dhe dashuri sovrane të Zotit, nuk duhet të keni frikë në jetë. Veçanërisht për të ndarë Krishtin me të tjerët. Por dëgjoni, lodra e Satanit, djali i Satanit, Antikrishti, letë na përndjek, letë hapet ferri, le të gëlloj rebelimi,
nuk do të na lë kund, nuk do të na lëviz kur, nuk do të na prek kur, nuk do të ndikoj kur tek ne. Sepse ne jemi në pëllëmbët e duarve të ti, mbahemi mbi supet e ti, ai që na prek ne, prek bebe në syrit e ti. Qëndrua shmëria e palit, qëndrua shmëria juaj, nuk bazohet të rrethanat, nuk bazohet tek ju, nuk bazohet tek unë, nuk bazohet tek ndjenjat, nuk bazohet tek emocionet, por është teje të themeluar në sovranitetin e zgjedhjes së ti me dashuri. Dëgjoni, pasi u tha gjithë këto dhe arsyen pse lutej për ta, pse po e falenderon Zotin për ta, atëherë në vargun 15 thotë: qëndroni. Shumë njerëz i ngatërrojnë këto gjëra. Pali jo. Ai u jep fillimin, pastaj vazhdimin. Ai u dha të gjitha arsyet dhe gjithë provat se përse duhet të qëndrojnë të patundur, më pas u bën thirrje të qëndrojnë. Shumica e predikuesve motivues fatkeqësisht këtë bëjnë. Shumica e predikuesve motivues bëjnë deklarata boshe. Mund t'ja dilni. Apo jo, nëse e ndëroni, mund t'a arrini. Ju mund të jepni maksimumin tuaj. Ju mund të ngjisni malet. Ti. Dhe mishi e do këtë. Po, le të shkojmë me këtë. Kjo është arsyeja pse më vonë i gjithë ky mësimi rrem, zbehet edhe shuhet. Dëgjoni, Pali po thoshte, ju mund të qëndroni, dëgjoni, unë jam njeri pozitiv, ju e dini, por jeta ime pozitive nuk buron nga fakti që unë mund të bëj, jo, buron nga fakti që unë qëndroj mbi atë shkëmbë, buron nga fakti që unë e di çfarë spirance më mban mua, buron nga fakti që unë e di se këmbët e mia janë të fiksuara mbi atë shkëmbë, buron nga fakti që ju qëndroni të patundur fal asaj që po ju mban, jo fal asaj ku ju po mbaheni, dhe ajo që po ju mban është e patundur. Çfarë është ajo? E vërteta e ungjillit që ju është dhënë. Në disa nga përkthimet, nuk e di çfarë përkthimi të Biblës keni, thuhet se tradita është kaluar te ju. E po, është një fjalë vjetër që ne nuk e përdorim njësoj sot. Është traditë të shkoni në restorantin pranë kishës çdo të diel. Është një traditë. Traditë ishte të haje peshk të premteve. Kjo është traditë. Por fjala këtu nuk ka të njëjtin kuptim. Nuk do të thotë këtë. Fjala këtu do të thotë themel i besimit të krishterë. Si të ishte kaluar nga Zoti Jezus Krisht te dishepujt e tij dhe ata në dhjatën e re na e kaluan në ne. Shpesh unë them se ky është suksesi më i madh apostolik, fakti që ne jemi pasardhës të apostujve sepse ne jemi në mësimin e tyre, sepse e kemi ndërtuar besimin ton te mësimet e apostujve. Është prova historike e jetës së Krishtit, është prova historike e veprës shpenguese të Krishtit në kryq, është prova historike e ringjalljes së Krishtit ditën e tretë fizikisht edhe në mish, është prova historike e ngritjes së Krishtit në qiell, është prova historike e veprës së mrekullueshme të Jezusit, është prova historike e mësimit të Jezusit, është prova historike e Jezusit si biri i Perëndis që është plotësisht Perëndi dhe plotësisht njeri në mish, është prova historike e Jezusit që premtoi se do të kthehet dhe do të gjykojë çdo njeri që ka jetuar ndonjëherë, që ndrueshmëria jon bazohet te premtimet e sigurta të Perëndis. Këtë kuptim ka fjala traditë këtu. Qëndrueshmëria jon, siguria jon është ndërtuar në provën historike të veprës së Krishtit. Qëndrueshmëria jon është themeluar në vetë fjalët e Zotit. Siguria jon buron nga dashuria dhe zgjedhja sovrane dhe pakushte e Perëndis. Më pas, ai e mbyll pasazhin. Vargjet 16 dhe 17. Ai e mbyll me një lutje. Sërish është një lutje e jashtëzakonshme. Një lutje që Zoti i gjithë pushtetit dhe Zoti i gjithë fuqisë do t'i forcoj ata edhe më tej. Do t'i fuqizoj ata në jetën e përditshme. Lutja e Palit na mëson se qëndrueshmëria jon
është plotësisht në themelin e dashurisë sovrane dhe të pandryshueshme të Zotit. Por më pas, mënyra se si ne manifestojmë në botë, qast pas qasti është duke jetuar, duke umbështetur dhe duke besuar te forca e Zotit, jo te e jona. Ka njerëz që e mendojnë, e po unë në të kaluarën jam bërë besimtar, ndaj tani mund të jetoj ashtu si unë dua, jo, nuk është kështu. Nuk është kjo ajo për të cilën pali po lutej këtu. Ne jetojmë çdo qast, të çdo ore, të çdo dite, në mbështetje absolute dhe totale te forca e Zotit. Ne nuk mund t'i shërbejmë Zotit, nuk mund t'i shërbejmë njëri tjetrit, nuk mund t'a japim veten ton bazuar tek forca jon, apo tek vullneti ynë i mirë, apo tek dëshira jon. Kjo do të zgjaste vetëm për një periudhë të shkurtër dhe më pas ne do të binim dhe do të vriteshim. Unë jo shumë të krishterë, të rëzuar dhe të vrarë, me të vërtet, përse? Sepse unë mund t'a bëj, dhe më pas nuk mund të bësh asgjë. Mbështetja në forcën e krahave të përjetshme. Mbështetja tek ai dhe fuqia e tij, qast pas qasti, është dëshmia ime për botën që unë vërtet besoj te premtimet e Perëndis, që vërtet e kam ankoruar besimin tim te ai dhe veç tek ai, dhe kjo më mban të fort dhe të bëhem më i fort dhe më i fort dhe më i fort. Në fakt, kjo është e vetmja gjë që do t'ju mbrojë të mos kaloni nga një pikë lartë në një pikë të ulët frymore. Pikë lartë frymore, pikë ulët. Pikë lartë frymore që do t'ju jap juve çfarë? E mbani mend fjalën? Qëndrueshmëri. Në fakt, ky është përshkrimi i gjallë në këtë lutje, dy vargjet e fundit të kapitullit 2. Përshkrimi i gjallë është që një besimtar besnik qëndron në mes të dy gjërave. Ai qëndron midis fuqisë së premtimeve të Perëndis, fjala e tij që është e kaluara, dhe fuqisë së Perëndis sot në të tashmen. Ditë pas dite. Ne jetojmë midis dashurisë të pandryshueshme dhe pakushte të Zotit dhe fjalës së tij dhe fuqizimit prej tij sot për të jetuar besnikërisht, për të dhe për të qëndruar për të ditë pas dite. Të qëndrosh dhe të kesh qëndrueshmëri në jetë, jo vetëm që është e pamundur, por edhe e pakapshme, përveç se duke qenë midis premtimeve të kaluara të Perëndis dhe fuqisë së tij sot. Amen. Vetëm ju e dini se ku qëndroni. Është çështje teje personale, por unë lutem që nëse ju jeni dikush që keni thënë unë jam bërë besimtar, Perëndia pret që unë të bëj më të mirën që unë di dhe të jetoj me forcën time, të largoheni nga kjo ide. Sepse është mënyra e armikut për t'ju mposhtur. A jeni pozicionuar, a gjendeni midis premtimeve të Perëndis në fjalën e tij dhe forcën çast pas çasti që ai ka siguruar për ju? Kjo është dëshira e ti për ju, kjo është dëshira e ti për mua, për kishën e ti.